Kushta që jam shtatzan, Gjensila Myrtezaj ju përgjigjet dyshimeve të ndjekësve me këtë video. Gjensila është mjaft aktive në palestrë, gjë që na e dëshmon her pas here në përmjet postimeve të saj. Para pak ditësh, ajo ka publikuar një video mesaj. Për të ndjekur të gjitha video që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që firma sportive Nike u dedikon të gjitha nënave që ushtrojnë aktivitet fizik, edhe pse janë në pritje të ëmbël, dhe mund të themi se kjo video na shtoi më shumë dyshimet se ajo mund të ishte shtatzën. Me sa duket, këngëtarja ka një përgjigje për të gjithë dyshuesit dhe ka publikuar një video teksa shihet duke u ushtruar në palestër. Ajo ka treguar linja trupore me veshje sportive, ku duket shumë në formë edhe tepër elegante. Kujtojmë se në korrik të vitit 2018, dyshja u bën prindër për herë të parë dhe u bekuan me ardhjen në jetë të vogëlushës së tyre, të cilën e pagëzuan me emrin Aika.